U përshëndetje gjithve dhe mirë se erdhët të një video e re. Njerëz, që sa si na po edhe që sa s'këm full me zo. Nuk e di një arsyen, po veç ju këm kallzu që nuk jam në shpe, po që ata edhe në telefon jam ka luj që sa nuk jam në shpe. S'po du me kallzu arsyen pse, ma vonë, një 10 video ma vonë, ko me kallzu arsyen, është për mu arsyeja që s'kom bo video, edhe pse s'm kon në Kosovë shumë dit, kështu që jena të e bo sot veç një video të shkurt, është një dy brainrota që do të mi kalu këtu shkollë, po më këtu urat. Nështë e këna lujt këtë luj ku më duket, veç hina, se nuk e po ta me bo këtë video, veç një u jep arsyen që sa s'kom bo video, edhe aty që ju kom kallzu që një muj s'kom e bo video, nuk më dosh me thonë bash një muj, po se desha sa, s'kom e mujt me bo, po që me kaq kom ja nis tani, është video që nështë nuk bëj për një javë video, alo nështë mas një jave, ma shumë përqind jam që ja nisi videot, edhe jam në kompjuter e ju në telefon edhe me zo, ju pa zo si qëtu videot, edhe e po që me car parking ka mo shumë viewsa, e po që pju pëlqen në video me car parking, edhe për qatë kerrin e fundit që është Range Rover e shes veç për një 30 milion më shumëti, e për sa kerre e shes për 5 kerre. Me jap një 5 kerre e të furta, ja u jepi që ato, njonin do të Bugatti gjithë qysh me ma jep, e tjerat të furta, mo ju asi dëpta. Videon kom e bo veç 5 minuta dhe për kry, se do shta veç më kallzu pse s'jam të bo video, se për shumë komente ka njerë po shkruani pse s'po je aktiv që shumë javë, veç do shta më kallzu. Hajde veç pi morëm që ta brin rutat. Hajde. Dhe njerëz, ose a din çka? Sot pe bëj një video të update-i, ajo loja me tastatura me çokoladë, amo diçka, jam të akonti tjetër Nil Viro 5, të qaj po e bëj, sa aty jam i furt, e sa aty po du me rrit fuqin ma shumë, se ish update diçka s'di, pak i ri po më duket, e kështu që pe bëj të tjetëri akant. Edhe është s'po gëzoj me dol pi akontit në telefon, se po tutna mos po më hikët akontin na i ka krejt, se ka njerë po tutna mi ndru akontet. Edhe njerëz, do jeni të thonë bëne please me stil, po nuk e bëj mo. Hamda, hina veç hajt një det me një shok, e mura një shpageti 600 milion, tani kur dola pi loje, ditën tjetër hina hajt apet me qatë shokën me bo trade me do njerëz, nuk ishë zhduk shpageti 600 milion, edhe nervoz jam bo, nuk luj mo heq as, bile, që sa në update s'kom i, heq, që sa s'kom i në naj update. Edhe nga njerëz, kur ta bëj videon që aty në luaj me tastatur, nuk kom e bo të full, heq, edhe jam të buta e tretë, amo kam e lujt edhe meritori, amo ai, unë e kom u kon vetë, se unë jam të buta e tretë, ajo të buta e dytë, kështu që veç kom e bo kështu pa full, veç me po, kështu që veç kështu kom e bo. Njerëz, u bën 5 minuta, nuk e pota këtë video për me bo në loj, veç mja u jep lojmin që s'muj me bo video për një javë, veç hajt për bëj sot edhe një për qatë update-in. Mos harroni like, subscribe, comment. Bye bye.